Një trofe në aspektin muzikor e ke menduar? Trofe? Po, një çmim të parë. Kur? Kur? Më beso, nuk jam fare njëri çmimesh. Fare, okay. Nuk më interesojnë fare. E ke menduar që ai mund të të traftoj? E mendon? Jo, nuk e mendoj. Se ke menduar asnjë sekond? Jo, edhe madje mendoj që jam budallaqe që nuk e mendoj. Ti e projekton një... Laura veten si nën, si e do kornizën familjare? Po, po, po. U zgjove të keqen mami! Sa do ham sot? Po pres momentin e dur, sigurisht. Është një temë që ha gjithmonë debat me partnerin tënd. Jo, kur ne vdesim të dy për fëmijët, i duam shumë, shumë, shumë. Dhe mund të vi shumë shpejt një bebë? Ajo këtë lajmin s'do ta bëjmë tani se nuk e kemi në plan. Nuk e kemi në plan, por po mundi nuk e kemi. Jo, s'është lajm ky, ky s'bëhet, po. Jo vërtet nuk e kemi. Pas çdo stuhie prap dielli do shkëlqej. Por dita nesër pa ty do më gjej. Jo se kuptoj, unë se kuptoj. Jetës si me nga tja filloj, jo se di.